Akuashopet nuk janë vetëm për t'i mbajtur peshqit. Përveç që rinë bukur, konsiderohen dhe qetësues pasi brenda ka krijesa tepër të bukura siç janë disa lloje të peshqve. Ne kemi mësuar se si duhet kujdesur për ta dhe ata që duan të kenë zogj. Papagallë të vegjël janë një tjetër mrekulli. Shihni se mund të jeni njëri prej tyre dhe shtëpia juaj mund të zbukurohet me njërin prej tyre në fakt. Mbase dhe të dyja mund t'i blini. Galileo është futur në botën nënujore. Prej miliarda shpirtrave që frymojnë në tokë, të panumërt janë shpirtrat që lundrojnë nën ujë. Breshka, ylli i detit, gaforia, oktapod e peshqit të panumërt me lloje të panumërta. Ne po ndalemi tek tat fundit më të lezetshmit e më të ndjeshmit. Në ujrat të ëmbla e të njelmta numërohen 34.000 lloje të peshqve. I mbushur me acide yndyrore omega-3 dhe vitamina si D dhe B2, rekomandohet të hani peshk të paktën 2 herë në javë, si pjesë e një diete të shëndetshme. Gjevdet Abazi, pronari Goldfish Aquarium, na tregon një anë tjetër të këtyre specieve. Në kuadër të kësaj periudhe kohore, do t'ju tregojmë pak më shumë se si funksionon një aquashop në Kosovë. Prej shumë lloj-shmërisë të peshqve në aquashop, pa të cilët edhe nuk do të mund të funksiononte ky ambient, më i kërkuari është peshku i art apo i njohur edhe si goldfish. Ky lloj peshku jeton për më shumë se 40 vjet dhe karakteristikë shumë e veçantë e tij është se mund t'u njohë fytyrat njerëzve. Ne përveç goldfishit kemi edhe lloje tjera të peshqve, kryesisht këto për shembull kemi ksifon. Janë dy lloje ose tri lloje të ngjyra për momentin që janë këto. E kemi pllatin këtu kryesisht ngjyrën e zezë tash për momentin. E kemi gupin këtu. Ky është specia ndoshta më e dashur tek ne sepse shumimi i saj na shumë i lehtë. E kemi tetrën kolorin. Kjo i tërheq shumë ngjyrat e tyre janë shumë interesante dhe është kogja relaks për sy. Këtu i kemi zebrat, edhe këtu kanë ngjyra të ndryshme. Mbajtja e peshkut në një akuarium në shtëpi ose kopsht është një shërues perfekt i stresit. Po, normalisht që edhe dojnë të dhurosh dashuri dhe përkushtim. Një akuarium konsiderohet i kompletuar kur ka pumpën e filtrimit, aparatin për oksigen dhe nxemësin. Por Gjevdeti na tregoi se ekziston një specie që mund të jetojë edhe pa këto tre pajisje. Këtë pjesën këtu i kemi për shembull edhe disa peshqit tjerë që mund të jetojnë edhe pa pumpë, që preferojnë një ambient pak më të qetë, që në kodrë që pumpa mos ja turbulloj ujin shumë, që kë mos ndihet shumë i strukuar. Atëherë ta janë lloji i tyre është beta fish, të na njihet si luftëtar. Karakteristikë e tyre është flatrat, i kanë shumë të mëdha, kështu që janë një lloj peshqi shumë interesant. Peshqit në akuariume zakonisht kanë ushqimin e veçantë me të cilin mund t'i ushqeni. Rekomandohet t'i ushqeni 2-3 herë në ditë, por jo dhe ta teproni pasi ushqimi i mbetur mund ta turbulloj ujin dhe ta bëjë të papastër. Për me pastru në akuarium ju nevojitet gjithsesi një shpuz, do mund që nuk është përdurë më herët, por gjithë do të më konë gjithë qyshe rej, edhe me lonë vetëm për këtë procedurë në akuariumet me lonë me pastru. Atërë në këtë në dyqane kom këto që i kom përdurë më herët, pastrimin e tyne, atërë, shikoj, e? Këtë sistem kështu e pastru në gjomin. Në shumë raste mbajtësit e akuariumve e largojnë tërsisht ujin për ta pastruar, po Gjevdeti na tregoj se ky veprim është i gabuar. Mase e po që në me shpuze pastrova hapsirin e gjomin në brana në kateronet, atëhere tash e kështë për marë së shembel e lojna një 15 minuta këtë pumpen e nolëm edhe lojna këta qaj pastrova në bjen këtë pjesën këtë pusht, e morëm tani një gëpë edhe hi e këmat pjesën e bërlogut që bjen pusht, këtë filterin e nëzirën me pastrojna, e mushim prap uj, e lëshojna pumpen prap me funksionu edhe prap uj këtë jetë në gjenjën si kema heret, non, procedura e pastrimit nuk është shumë e vështirë, po vetëm nuk duhet me ahje këtë komplet ujin se kur bëhet çaj ndrimi temperaturës të peshit, atëherë është kogja problematik të peshit. Masi pastrimin e bëmë në ujin e hekëm tash vetëm për ja demonstrojmë edhe pastrimin e filterit që është. Që kjo është njëllë për filterave, kjo nuk preferuhet ndrysh, vetëm e shtim qeshme edhe ndryllë kështë. Qëtë sistem, edhe mbrana 40 minuta dhe një ure veç fillet uji bëhet i ngjashëm me këtë pjesën tjetër këtu edhe kështu përfundon pastrimi i akuariumit. Mos e pastrimin e bënëm pumpën e pastrum atë vetëm edhe na ka mbetë akuariumin me mbush ujë edhe kur gjë diçka tjetër për me përfundu procedurën e pastrimit. Në kohën tek sojna ne inkurajojmë shumë njerëzit që kryesisht merren me akuariuma sepse është një lloj relaksi shumë i mirë
edhe në kohën cilën jemi të jetu sot, sidomos periudhën pas Covid e kënina që e kemi një stres të hatashëm, në këtë inflacion të hatashëm, shpenzimet nuk janë të moja, për shumë taj saj për këtë shpenzimit të rrymës ose këto gjona tjera. Po, tani çfarë po ndodh? Nuk e lam pa ju treguar edhe për këtë shpend të bukur. Masi jemi tash në stinën e verës, ne kryesisht si lokal, ekspozimin e gjallesave i vendosim jashtë, kryesisht shpest, pa pagojet e ndryshëm. Këtu në kodër të kësoj periudhe kohore, kemi tash për momentin, kemi bazit, ka që jenë matë kërkumit për momentin që funksionuhen. Jenë loj papagollit më i vogjel dhe është më i kërkumit tash për tash. Këto jenë loj tjetër është Lovebird, këto jenë loj tjetër jenë Aleksandr, këta jenë këtë nejnaj Bilbila, edhe të këtë nejnaj njejt. Këto jenë sikur ato bazit tjera, vetëm loj ty në është Texas, ata jenë tjertë zoj këndus. Ekspozimin e ty në bojna jashtë për arsye se levizja njerëzve të rjek me shumë zhurme aty në dhe për atë arsye dhe i vendosim jashtë. Papagajt janë gjithashtu ndërshpezet më të kërkuara dhe që gjithmonë i gjejmë në një aquashop. Prej 398 loje të ndryshme, 92 gjenden kryesisht në rajone subtropikale. Kjo specie ndohet në 3 superfamilje: Psittacoidea, Cacatoidea, Strigopoidea. Sa i përket gjatësis mund t'i gjejmë në format të ndryshme, me një qëndrim të drejtë dhe këmbë të forta dhe më karakteristikën më kryesore normalisht ngjyra. E gjelbërt, e kuqe, e bardhë, e verdhë, më e bukura, e kaltërta, e hapur. Kujdesi ndaj këtyre zakonisht nuk është shumë i madh gjatë ditës. Nevojitet t'i ndroni ushqimin dhe ujin, ta pastroni mbajtjen e mbeturinave, muajin mund ta kaloni me 3 euro shpenzime ndaj tyre. Vitamin mineral. Melaninat shfaqen si kokriza të vogla ngjyrash, si në lëkurë ashtu edhe në pendet të zogjve. Që këto ngjyra të qëndrojnë të freskta dhe pendet e shëndrëshme, rol të rëndësishëm kanë vitaminat. Shpeshherë konsiderohet se mbajtja e papagajve në kafez u akufizon atyre lirin, por edhe gjatë kohës kur janë të lirë duhet të siguroheni që nuk ka diçka që mund t'i dëmtojë ata. Mace, qen, fëmi, edhe nëse nuk kanë kontakte fizike, mund t'a friksojnë papagallin dhe bën atë të mos dëshiroj të dalë nga kafazi më. Pas librit të rekordeve botërore Guinness, dyqani më i madh i kafshëve shtëpiake në botë është Zoo Zayak në Duisburg të Gjermanisë. Zonë kjo e Düsseldorfit, me një hapsirë shitëse prej 8070 metrash, që nga vitit 2005. Dyqani përfshin më shumë se 1000 akuariume, 70 rezervuar pelgjesh, 500 terrariume, 40 avione, 1 strej për mace dhe 150 gjitar të vegjel. Ajo gjithashtu pretendon të ketë strejën më të madhe për qend në Evropë.